Në 30 vitet e fundit, qëndrojmë mes dilemës, nëse po konsumojmë medikamente cilësore për jetën. Do varë pa përjashtim është pasigurt, është i rrezikshëm, përderisa shkencërisht jetë vërtetuar që është i tillë. Një luftë e frikshme zhvillohet mes grosistëve për të përfituar një vend në listën e barnave të rimbursuara. Mund ta them pa frikë që lista e barnave të rimbursueshme, por edhe gjithë tregu farmaceutik është një mafie e vërtet. Çdo gjë bëhet për të korrur miliarda lek mbi kurrizin e pacientëve të smur. Si është një paracetamol në marrësh në Greqi ose në Itali, me paracetamolin që është vetëm të hash në llaç. S'japin e ato do pimë se s'kemi lek që t'i blejmë. Hije skandali mbi ilaçe kontraband dhe një institucion fantazëm që nuk kontrollon asgjë. Prej vitesh, popullsia në vendin ton ka ardhur në tkurje. Mosha e tretë po kalon të rinë në numër dhe po rrjedhoi nevoja për ilaçe është rritur ndjeshëm. Sot, vendet në zhvillim përballen me rrezikun nga barnat e pasigurt, ato fals dhe ilaçet e keq rekomanduar apo të keq përdorur. Këtu bën pjesë edhe Shqipëria. Deri në vitin 2014, vendi ynë i kishte kufizuar barnat nga Ballkani. Kriteri ndalues ishte që çdo ilaç që prodhoi në Ballkan duhet të testohej mbi 3 vjet në Bashkimin Evropian dhe më pas të hynte në Shqipëri. Pikërisht, këtë vit, në 31 korik, nëpërmjet një ligji të votuar në parlament, Shqipëria ekspozohet përballë ilaçeve jo cilësore. Hapet votimi me elektronik në parim për projekt ligjin për banat dhe shërbimin farmaceutik. Mbyllet votimi. Me 83 vota pro miratohet parim. Ndryshimet ligjore, që pasuan edhe në vitin 2015, japën dritën jeshile kompanive farmaceutike të Ballkanit për të tregtuar lirisht në Shqipëri. Vendoset domethënë siç e ka Serbia, siç e ka Maqedonia. Hajde të jemi të barabartë në standarde që vendosin gjithë vendet e CEFTA-s. Shumë medikamente kanë hyrë nga vend të origjinës, kurse sot po mbizotrojnë medikamentet e Ballkanit, të Azisë, të Afrikës me fjalë, që janë shumë më të lira. Aktualisht, në vendin ton, qarkullojnë rreth 3626 emra tregtar medikamentesh në farmaci. Top Story ka siguruar statistikat pranë doganës për importin e barnave në vitin 2018. Sipas të dhënave, rezultojnë të kenë hyrë në Shqipëri plot 5655 ton produkte farmaceutike. Edhe pse numri i popullsisë është në rënje, për medikamentet është e kundërta. Nga viti në vit, trendi i importit është rritës. Statistikat vijojnë me të tjera detaje. Për vitin 2018, shqiptarët kanë shpenzuar për të kuruar me barna mbi 29.3 miliard lek në vitin 2018. Rreth 40% e kësaj shume rimbursohet nga Fondi Sigurimi të Kujdesit Shëndetësor, i cili ka zgjeruar vazhdimisht listën e barnave të rimbursueshme. Por, për ironi, në vendin ton nuk ka asnjë laborator të certifikuar dhe të pavarur për të mundësuar analiza për cilësinë e barnave. Për më tepër, në 30 vitet e fundit në vend, nuk është kryer asnjë studim që të vërtetojë ose jo efektshmërinë e medikamenteve që importohen dhe prodhohen në vend. Ne kemi një defekt të madh, për shembull që edhe kur futen një barjeri dhe pretendohet që me këtë do bëhet kjo, ky përfitim dhe ja vlen sepse kjo për shëndetin, kjo për kostot në rrëdhë kjo nuk ndiqet dhe nuk monitoret më pas për të vërtetuar. Të vetmit që ngrën zërin dhe akuzojnë janë ata që i provojnë këto ilaçe, pacientët. Zotëria në pamje,
është një 70 vjeçar nga Librazhdi. Ai thot se ilaçet që merr me rimbursim për trajtimin e tensionit nuk i japin efekt. Uaj nga tensioni, i marr pa rimbursim. Nuk janë të mira, janë ilaçe dopta, nuk i pi. Nuk bajnë efekt. Më shkon rreth ke 3.000 lekë të reja, 30.000 lekë. Pacientë të tjerë i bëjnë krahasimet e medikamenteve sipas markave që ato kanë. Kurohemi vazhdimisht, marka për benzinën gati 3 vite, të ndryshme, markave të ndryshme. Kur marrët markave italiane, është më cilësore. Në kushtet kur në vendin ton, mungojnë laboratorët për kontrollin e cilësisë së barnave, dhe kur nuk kemi asnjë studim për efikasitetin e tyre, atëherë jemi në një situatë të dyshimt. Kur ne flasim për cilësinë e barnave, unë mendoj që janë 3 komponentë që duhet të themi, që është cilësi sa efektive është për qëllimin që jepet, sa i sigurt është në kuptimin që nuk jep efekt ansore, dhe sa të lirë ka çmimin. Pavarësisht 3 komponentëve që duhet të merren në konsiderat, fluksi i ankesave të pacientëve në lidhje me cilësinë dhe efektshmërinë e barnave është në rritje. Kemi ankesa të jashtëzakonshme, një fluks ankesash për cilësinë e barnave dhe efektet që japin ato. Problemi më i madh për ne qëndron sidomos tek pacientët të cilët kanë realizuar transplantin e mbëlqisë, tek pacientët që kanë realizuar transplantin e veshkës, por edhe tek pacientë që vuajnë sëmundje të rënda. Tani këta pacientë, rimbursimi i këtyre medikamenteve, sidomos alternativat e para, janë jashtëzakonisht të paefektshme dhe ata janë të detyruar të shtojnë para për të blerë medikamente të cilat janë më cilësore. Japin, s'japin, ne ato do pim se s'kemi lek që t'i blejmë. Ato do pim, s'kemi. Marrë edhe me lek e pa lek, vizitat e gjonat që i bën jo ehu. Këtë rallë më ka shku shumë, gjithë pensionet atje ka shku ke ilaçet, ke vizitat, s'kam çfarë bëj. Në Bashkimin Evropian, një qytetar paguan vetëm 14% të totalit të shpenzimeve për medikamentet, ndërsa në Shtetet e Bashkuara paguan 8%. Në Shqipëri, qarkullojnë shifra të frikshme, sa i përket pagesave drejt për drejt nga xhepi që bëjnë qytetarët. Shpenzimet që ata bëjnë për blerjen e medikamenteve zën 32% të totalit të shpenzimeve shëndetësore. I kena me rimbursim, po disa edhe duhet i plotësoj me lek. Se janë ilaçe për shembull burri që i ka për azmën, duhet i paguaj. Përpara si pagueshim, tani jashtu një 5-6.000 lekë sipër. Po e s'bën hiç e thërmohet si me kanë miell. Nuk bën fare ilaçe të vështira. Vetëm 1.000 kam me të bleme. Po më kushton, më duhet. Më kushton 20.000 lekë. S'jemi të ngaj, sepse pensionista jemi dhe ka vlerën e vetë. Por, së të bëjmë të shqiti do të pranojnë edhe këtë situatë. Kjo shifër e lartë vjen edhe për faktin se pacientët nuk janë të kënaqur me ilaçet që rimburson shteti për sëmundje të ndryshme. Qofse një pacient me hipertension merrte në farmaci një bar të rimbursueshëm që kishte një vlerë diku te 50.000 lekë të vjetra, tashmë ky bar është zëvendësuar me një bar tjetër i cili ka vlerën e 10.000 lekë të vjetra. Tani pyetja është se cili është më i efektshëm. Sigurisht që ne nuk mund të pretendojmë që një bar i cili ka një çmim diku 5 fish apo 10 fish më të lirë të ketë të njëjtin efektshmëri. Për ritmin e zemrës janë disa medikamente që ne i quajmë si beta bllokues. Për shembull, do t'rregoja këtë metoprololin. Ky është medikament që shteti e rimburson plotësisht. Ndërkohë që një alternativë tjetër e tij është dhe ky Corvitoli, është firmë gjermane. Ky që rimbursohet plotësisht kushton 99 lekë, ndërkohë që gjermani kushton 420. Në qoftë se pacienti preferon gjermanin, do paguajë një diferencë prej 333 lekë. Normalisht preferohet më cilësorja, që i bie firmat gjermane, firmat e jashtme. Politika e ndjekur nga shteti vitet e fundit është që në listën e barnave të rimbursueshme të përfshihen ato që kushtojnë më pak. Po që se e shikon se sa i fuqishëm është një treg farmaceutik, një formë e matshmërisë është dhe fakti për të evidentuar se sa firma patent ke në këtë treg. Dhe fakti që ka ardhur duke u tkurrur gjithmonë
tregu i barnave patent nuk është diçka pozitive. Ulja e çmimit të barnave, kryesisht atyre që janë në listën e rimbursueshme, ngre dyshime të forta edhe për garantimin e cilësisë së një bari që përdoret për trajtimin e sëmundjeve të ndryshme. Pas ligjit që është miratuar në vitin 2014, po ndeshen me një sër ankesash të tipit që efekti i barnave nuk është ai që i dëshirueshëm. Ndoshta vërtet kemi patur një ulje të çmimeve të barnave, sidomos të ato rimbursueshme, por kjo nuk është shoqëruar me një cilësi të efektshme. Kryesisht, abuzimet më të mëdha me një ilaç bëhen për ato diagnoza që janë edhe më të parapura. Abuzimet më të mëdha me barnat bëhet në ato barna që përdoren më shpesh. Dhe barnat më shpesh barnat për sistemi kardiovaskular, për sistemin pulmonar, për diabetin, për hipertensionin dhe kështu me radhë. Diagnoza e hipertensionit është goxha e përhapur në Shqipëri. Ky është firma turke që rimburson shteti, ndërkohë që një alternativë është firma gjermane. Firma turke ka një çmim 515 lekë. Në qoftë se pacienti do marrë gjermanen, do paguaj një diferencë 2556 lekë. Do me thënë që është goxha normalisht cilësore. Berlin Shemin është ndër firmat më cilësore që qarkullojnë në treg edhe preferohet goxha nga pacientët. Duke qenë se diabeti monitorohet për ditë me anë të fishave, pacienti e kupton vetë efektivitetin e ilaçeve. Këto të vendit nuk është se tërhiqen tepër, pavarësisht se kanë çmime shumë të ulët, ndërkohë që këto të huaja, duke parë edhe efektin që kanë në uljen e sheqerit, frekuentohen shumë, edhe pavarësisht çmimit që kanë pak të lartë, si nga pensionistët, si nga dhe nga moshat e tjera. Ky është produkti i vendit, metformina e vendit, ndërkohë që kjo është Gjermania. Pavarësisht kostot të ulës të metforminës së vendit, në përgjithësi pacientët marrin këtë gjermanen. Cilësia e barnave, ndonjëherë, është edhe perceptim. Por, në momentin kur nuk kemi asnjë mënyrë kontrolli të cilësisë, atëherë, perceptimi ka më tepër vlerë. Kjo që shihni është një godim fantazëm, një institucion shtetëror i quajtur Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore. Këtu duhet të ishte laboratori për kontrollin e cilësisë së barnave. Do t'ishte mirë që popullata të informojë, sepse dalin mite, dalin gojdhëna për cilësinë e barnave, dhe do t'ishte mirë që Agjencia e Kontrollit të Barnave në secilin prej rasteve të raportuara realisht, agjencia duhet të dilte me një qëndrim zyrtar, të bashkangjitur me flet analizën e barit dhe me të dhënat përkatëse të kontrollit të cilësisë, ku të dokumentonte nëse pacientët kanë të drejtë apo nuk kanë të drejtë. Fatkeqësisht, vendi ynë nuk ka kapacitete dhe nuk bën një kontroll mirëfillit të këtyre barnave. Ne flasim për një laborator i cili është i vitit 86 dhe thjesht mund të ketë patur disa përmirësime, por ne kemi vetëm një laborator në vendin tonë. Por, agjencia në fjalë është tepër hermetike, aq sa nuk bën publika emrin e drejtuesit në faqen zyrtare. Madje, nëpërmjet burimeve informale, Top Story mësoi se në shtator të vitit 2018 është emëruar në krye të këtij institucioni ish drejtoresha e farmacisë së qendrës spitalore Nën Tereza, Narvina Sinani. Agjencia e Kontrollit të Barnave dhe të Pajisjeve Mjekësore nuk ka reaguar asnjëherë ndaj ankesave apo dyshimeve të qytetarëve. Thirrjet e tyre dëshpëruese për të rritur kontrollet, për të garantuar cilësinë e barnave, janë të shumta. Farmacitë duhen kontrolluar. Të kontrolloni në e para, të gjitha farmacitë. Të bëhet kontroll i rrept. Njerëzit janë shumë të pavarësisht se nuk shprehen, a ka parasysh? Po njerëzit rrinë, ne nuk kemi baktima, jo jemi njerëz. Kemi punuar një jetë të tërë. Unë kam punuar 25 vjetë në polici shtetit. Si ka mundësi të jemi, pse të trajtohem në këtë mënyrë unë? Për mendimin tim, të gjitha ilaqet e rimbursuara janë të skaduara. Të gjithë njerëzit kam edhe njëri në shtëpi me ilaqe insulina përdor gjitha bashkëshortja ime, gjitha ilaqet të rimbursuara nuk japin efekt. Vetëm po më ngarkojmë shëndetin me antibiotik të rënda dhe të skaduara. Top Story tentoi të merrte informacion
për funksionimin e Agjencisë Kombëtare të Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore. Në përgjigjen me shkrim që na ka kthyer ky institucion, është dhënë informacion i përgjithshëm dhe jo i detajuar. Kjo agjenci thot se për shkak të punimeve është transferuar pranë zyrave të Institutit të Shëndetit Publik, duke qenë se ky institucion disponon të ambiente laboratori të ngjashme me ato të laboratorit të kontrollit në AKBPM, ku kryen proceset e analizimit të barnave. Por, në fakt, ky është një mashtrim, pasi laboratori në Institutin e Shëndetit Publik nuk kryen analiza për cilësinë e medikamenteve, por kontrollon vetëm ngarkesën bakteriologjike të barnave. Mëtej, agjencia shpjegon se nga trupa inspektuese të terrenit e përbër prej 21 personash janë konstatuar barna të cilat nuk përmbushin kushtet e autorizimit për tregtim, autorizimit të përdorimit apo të pullës së kontrollit. Institucioni më i rëndësishëm në vend, sa i përket kontrollit të barnave, nuk është i prirur që të bëjë transparencë për publikun me rastet e abuzimit që konstaton. Barnat e falsifikuara përbëjnë një nga kërcënimet më serioze për shëndetin publik. 1 në 10 ilaçe që qarkullojnë në vendet në zhvillim është nën standardet e cilësisë ose i falsifikuar dhe paraqet rreziqe të mëdha për shëndetin publik. Nga një studim i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, është bërë një parashikim i barnave që qarkullojnë në vendet me të ardhura të ulta apo të ardhura të mesme, dhe bazuar në këtë studim rezulton se në këto vende rreth 10% e barnave janë nën cilësi ose janë të falsifikuara. Prandaj 1 në 10 barna bazuar në këto statistika mund të jetë jo sipas cilësisë së pretenduar ose i falsifikuar. Si rrjedhoi dhe Shqipëria nuk mund të përjashtohet nga ky sistem kaq global. Në 10.5% të rasteve, barnat janë të paefektshme. Ky fenomen prek mbi të gjitha barnat antimalarie dhe antibiotikët, që në tërësi përfaqësojnë 64.5% të totalit të ilaçeve të falsifikuara. Vendet në zhvillim po shpenzojnë mbi $30 miliard në vit për të blerë barna të falsifikuar, ndërsa në vendet e BE-s 4.4% e shitjeve totale të medikamenteve janë të rreme. Kanë ngritur alarmin tregje farmaceutike që janë shumë të konsoliduara dhe Shqipëria nuk është fare një treg i konsoliduar farmaceutik. Duke qenë i tillë, duke qenë shumë i brisht në këtë aspekt dhe mundësia për të penetruar barna të cilat kanë mbrapa këtë emër është. Kështu që të mos gënjejmë veten dhe të themi që po, tregu shqiptar shpëton nga ky fenomen. As tregu shqiptar nuk bën përjashtim nga medikamentet e falsifikuara, por Agjencia e Barnave, për të cilën folëm në fillim të emisionit, është pothuajse inekzistente. Deri më sot, qendra e kontrollit të barnave se kam dëgjuar një herë që të kapi se një medikament është i falsifikuar. Sot në BE, në shtetet kryesore, mbi 2% hyn medikamentet të falsifikuara. Kurse në shtetet e tjera shkon deri në 30%. Çështja e barnave të quajtur fake drugs për barna jo konform standardeve qarkullojnë sidomos në zonën e Afrikës të Azisë, në vendet të pazhvilluara ku nuk ka sisteme kontrollit të cilësisë së tyre, dhe është një industri që krijon, sa ka thënë OBSE-ja, së fundi rreth 36 miliard euro në vit. Domethënë është një çmenduri e madhe që bëhet me barna. Ndryshe nga Shqipëria, Bashkimi Evropian është i vetëdijshëm për problematikën që shqetëson qytetarët e vet
sa i përket barnave fals. Kështu, duke nisur nga 9 shkurti këtij viti, ka nisur të zbatohet një rregullore që kërkon të luftojë shitjen e ilaçeve të falsifikuara. Çdo produkt farmaceutik i regjistruar do të mbajë një kod unik që vërteton origjinalitetin e tij. Një tjetër problem me të cilin përballen qytetarët janë edhe barnat kontraband që qarkullojnë në Shqipëri. Si gjithmonë, medalja ka dy anë. Nga njëra anë këto medikamente janë çelësi për të shpëtuar jetën e pacientëve që vuajnë nga sëmundjet e rënda. Dhe në krahun tjetër, mund të përbëjnë rrezik për pacientin, pasi nuk dihet sa të sigurta janë. Barnat kontraband, pastaj mund të themi që janë një çdo kontrolli dhe këtu mund të themi që është prishur krejtësisht zinxhiri i transportit të tyre, i sigurisë të tyre dhe problemi më i madh ndodh sidomos për pacientët që vuajnë me sëmundje të rënda, siç janë pacientët me tumore, ku janë të detyruar të t'i blejnë. Për shembull, mund t'ju jap një rast konkret, ky është një citostatik i cili është blerë në farmacit afër qendrës spitalore në Teresa nga pacientët. Po ta shikoni, nuk ka as pull sigurie, as pull spitalore, është një bar i cili duhet merret vetëm në spital, pra nuk duhet jetë fare në farmaci. Edhe pse të gjithë e pranojnë që në tregun ton qarkullojnë barna kontraband, pra pa pullën e sigurisë, duke mos ditur se nga vjen dhe çfarë rrugë ka përshkruar një medikament. Përsëri, nuk kemi të dhëna zyrtare. Kemi bar kontraband sa i takon aspektit financiar. Një bar vjen në formë klandestine, thjesht për t'i shpëtuar anës tatimit, detyrimeve që ka firma importuese karshi shtetit, në mënyrë që përfitimi të jetë më i madh. Aspekti i dytë, dhe që është ai që haset me mbi 90% të rasteve, është që quhet bar kontraband për mënyrën klandestine të futjes, por jo se ka të njëjtin konkurrent në treg. Top Story ka realizuar blerjen e disa medikamenteve në farmacit në kryeqytet që janë kontraband. Çdo medikament që ka hyrë në rrugë të rregullt në vendin ton duhet të mbajë pullën e Ministrisë së Shëndetësisë, ku jepen të dhëna mbi barin e blerë, siç jeni duke e parë. Nëse ndesheni në një farmaci me një bar të tillë, i cili nuk ka pullën e Ministrisë së Shëndetësisë, por ka një pull tjetër çfarëdo, si dhe një çmim i mbishkruar, atëherë ju po blini një ilaç të futur ilegalisht në vendin ton. Top Story vendosi të blejë 3 medikamente të ndryshme për dhimbjen e kokës. Të treja këto medikamente kanë hyrë kontraband nga Greqia dhe tregtohen në një farmaci në zemër të kryeqytetit. Por, përveç barnave deri diku të lirë që mund të gjesh në tregun e zi, pacientët mund të gjejnë edhe citostatikët që kanë çmim relativisht të lartë. Herceptina është një kimiopreparat i cili ka mungesa të vazhdueshme në farmacinë e spitalit, por që pacientët e blejnë informalisht. Në vitin 2014 u diagnostikova me kancerin e gjerit. Mjekët më rekomanduan 8 ciklet kimioterapie dhe 18 herë medikamentin Herceptin. Medikamenti kushtonte 1.800 euro për çdo seancë dhe unë duhet t'i merrja çdo 21 ditë. Në janar 2015 ju drejtova spitalit onkologjik në QSUT në Tiranë. Nga receta e rekomanduar nga mjekët, spitali nuk kishte asnjë ilaç. Në luftë me orët, familjarët arrin të më sigurojnë medikamentin në Maqedoni. Sipas legjislacionit në fuqi, në vendin ton, ky medikament duhet i jepet vetëm në farmacinë e spitalit. Duhet i jepet pa pagesë për pacientët që kryejnë kimioterapi dhe duhet sigurohet në dozat e duhura. Ka një treg të zi, paralel, me etiketën gjoja medicinë alternative, ka forma të ndërhyrjes të cilet janë manipulative, nga cilat duhet mbrojtur popullata tonë, sepse shumë njerëzit të decepcionuar që ky ilaç nuk po më jep efekt, i drejtohen
mekanizma. Në tërë botën, agjencitë rregullatore nxjerrin në mënyrë frekuente njoftime për lote të barnave të cilët kanë probleme e tjerë. Nuk mendoj që Shqipëria është kaq imune ndaj këtyre problemeve. Edhe këtu mund të ketë probleme me lote të caktuara, duhet më shumë vëmendje, më tepër largpamësi për të mbrojtur popullatën, për të evidentuar këto raste, për të kthyer lote të caktuara, dhe pse jo për le të themi për të mbrojtur shëndetin në fundit popullatës. Evelina është pacientja e parë në vend, e cila pasi fitoi betejën me kancerin, ka nisur një betejë të dytë me shtetin, me spitalin onkologjik. Askujt nuk duhet i mohohet e drejta për t'ju garantuar medikamenti që shpëton jetë, për shkak të tenderimeve të gabuara që kryen institucionet. Përpara gjykatës administrative, kërkova nga spitali shpërblimin e dëmit për mos trajtimin në kohë me ilaçe, duke më shkaktuar dëme të mëdha shëndetësore dhe psikologjike, mua dhe të afërmeve të mi. Në gjykatën e shkallës së parë, unë fitova. Jam në pritje të gjykimit në apel për të shënuar rastin e parë të tillë të fituar përpara një gjykate shqiptare. Por, le të rikthehemi te lista e barnave të rimbursuara, që është themra e akilit sa i përket tregut farmaceutik në vendin tonë. Ashtu si prodhuesit vendas, edhe grosistët që importojnë barna nga vende të ndryshme, luftojnë me të gjitha mënyrat që të jenë pjesë e skemës së rimbursimit. Mund ta them pa frikë që lista e barnave të rimbursueshme, por edhe gjithë tregu farmaceutik është një mafje e vërtet, sepse aty pastaj ka lobingje partijake, ka lobingje biznesësh, ka lobingje të gjitha formave se si duhet të futen në atë listë. Është një mafje e vërtet, ata munden të blejnë deputet, mund të blejnë ministra, mund të blejnë kryeministra dhe janë aty. Pra bëhet fjalë për një treg farmaceutik ku treg të artë, ku siguron miliona e miliona, por fatkeqësisht jo në interes të pacientit, fatkeqësisht në interes më shumë të bizneseve se sa të pacientëve. Politika për hyrjen e medikamenteve në listën e barnave të rimbursueshme është e qartë. Zvendësimi patentave me gjenerikët, të cilët kushtojnë më pak. Sot mbizotron medikamenti më i lirë. Ministria e Shëndetësisë, fondi i rimbursimeve, do të heqë këtë mendim medikamenti më i lirë se i kushtojmë shtetit, por të shikojnë medikamentet të origjinës. Në një kohë, kur lista e barnave të rimbursuara është shtuar, pacientët vijojnë të mos jenë të kënaqur. Ata shprehen se medikamentet që janë të parat në listën e rimbursimit nuk janë të efektshme. Ka një numër më të madh të barnave që mund të jenë futur në listën e barnave të rimbursueshme, por problemi është gjithmonë tek cilësia, pra mund të jetë shtuar gama e barnave, por nga ana tjetër ka rënë cilësia e tyre dhe këta pacientë të cilët tashmë i merrin këto barna të rimbursueshme, po shohim që pjesa më e madhe e tyre po i kërkojnë në treg farmaceutik për gjetur një alternativë më të mirë me paratë e tyre. 22 ka vajtë presioni mu. Se ilaçet s'ka duara vajta, sot u vizitova, më tha mua hidhi poshto ilaçe, na merr të tjerat, vetëm parat kesh. Exforge është një medikament që përdoret për mjekimin e hipertensionit dhe është në disa doza. Ky medikament është relativisht i shtrenjtë dhe gjendet në listën e barnave të rimbursuara, por jo si alternativë e parë. Pra, pacienti duhet që të paguajë diferencë të majme që ta përfitojë. Do të marrësh këtë të vendit? Apo i mirë këto më cilësore? Këto mirë ti. Në rregull. Do listën, po. Marrë disa pole edhe duso presi. Po, shumë mirë. Pse ke marrë këtë, do me thënë, këtë firmë? E ke parë më të efektshme të këti? Shumë më ka të rekomanduar shoku. Të kanë rekomanduar? Po si ke qenë me tensionin? Ke qenë më mirë? Shumë mirë. I e kënaqur, do me thënë. Por, me artimin e listës së re të barnave të rimbursuar, ky medikament mund të mos jetë më, dhe në vend të tij do zër vend një tjetër ilaç që është prodhim turk. Serbia, gjithashtu, është një nga vendet e Ballkanit, të cilat po përfitojnë gjithnjë më shumë treg për shitjen e medikamenteve të tyre. Vitet e fundit kanë hyrë goxha produkte, do me thënë, nga vendet e Ballkanit. Një shembull mund të jap për shembull hipolipin, është për yndyra, është ilaç që përdoret në dislipidemi, është, do me thënë, serb si medikament,
Tjetër mund përmend kornelinën, do me thënë, është post serb, si prodhim, ka një çmim 179 lek, është alternative e parë në listë, përveç atij të vendit. Kemi janidën, edhe kjo është prodhim serb, përdoret për tension. Çmimi shkon 492 lek, është në listën e barnave të rimbursueshme, përposa atij të vendit, është qëndron dhe kjo, që është prodhim serb. Vendet të tjera të Ballkanit, prej të cilave ne importojmë ilaçe, janë Maqedonia, Bosnia, Kroacia dhe Turqia. Importet e medikamenteve nga Turqia kanë shënuar rritje me më shumë se 175%, duke e çuar atë në vendin e 4 ndër shtetet nga të cilat Shqipëria importon. Kemi edhe mallra nga vendet e tjera të Ballkanit, për shembull turke, Olmysari 40 është i pari në listë, domethënë rimbursoi plotësisht, ndërkohë që kemi edhe alternativa të tjera, për shembull me nartanin 40. Por në qoftë se merr këtë, patjetër pacienti do paguajë diferencën 2556 lekë. Vlen të kujtojmë që rreth 2 vite më parë, policia turke ka njoftuar se në Turqi ka patur struktura të cilat prodhonin ilaçe të falsifikuara për në Maqedoni. Denoncime ka patur edhe për medikamente që tregtohen në Shqipëri nga prodhues të dyshim turq dhe moldav. Gjatë vitit 2014, me një udhëzim të ministrit të atërshëm, është lejuar importi Apranax Plus dhe kodein, por që nuk kanë qenë të prodhuara nga firmat që ishin të licencuara për këtë prodhim. Denoncimi është bërë nga vetë kompania turke. Ndërkohë që lista e barnave të rimbursuara ka problem që në artimin e saj. Fondi nuk ka pamërsinë e duhur këtu dhe nuk ka faktet e duhura në kohën që vendos listën. Në këtë kontekst, lista nuk ka nevojë se sukses sa më gjatë dhe sa u shtuan listë. Sukses është sa efekt dhake. Kush ka qenë impakti i çtimit të listës? Po flas për një fakt të vërtetuar, jo një fakt të perceptuar. Në këto kushte, vijojnë ankesat e pacientëve si për faktin që nuk ju duken ilaçe cilësore, ashtu edhe për pamundësinë e blerjes së tyre. Unë kisha doktoreshën e lagjes, pa ajo më jipte ca ilaçe në ringursim, që ato nuk më hynin në punë fare mua, nuk më bënin fare. Për çfarë ishin këto ilaçe? Ato më jipte një për tension, edhe një për zëmrën. Më kupton? Ato ishin shumë ilaçe të dopta, sa më thoshte mua, do kalosh një herë radhën në këto, pastaj të vesh në ilaç. Do me thënë të vdesish një herë, e pastaj të kalosh në ilaçin që do. Unë mora një kur tjetër, më bëri 80.000 lek, me ringursim s'kishte asnjë gjë nga ajo kura që mora unë. E kuptove? Shumë medikamente janë hequr nga lista e rimbursimit, duke detyruar pacientët që t'i blejnë vetë. Neve ilaçet nuk i marrim fare, nuk na japin, më na i kanë hequr. Tash këto ilaçe i marrim sipas çmimeve që ka farmacia. Edhe kjo është po përballojmë se përballojmë dot ato të ardha që kemi, ato pensionet që marrim neve, ato përdorim. Çfarë bëjmë? Si na ka zënë kjo? Politika e artimit të listës së rimbursuar mbështet prodhimin vendas, duke u bler medikamentet që ata prodhojnë për t'ia dhënë me rimbursim, shumër si alternativë të parë pacientëve. Në listën aktuale të rimbursimit të barnave figurojnë më shumë se 140 medikamente, të cilat janë prodhimi i vendit. Ndërkohë që tregu i medikamenteve në vendin ton përbëhet nga 10% prodhim vendas dhe 90% prodhime të importuara. Në një kohë, kur nxitet prodhimi vendas nga politikat qeveritare, po nxitet edhe rritja e importeve të barnave. Kjo, pasi qytetarët janë të prirur që të blejnë medikamentin më të shtrenjtë dhe që sipas tyre është më cilësor, pasi ju i jep efekt. Barnat që përdoren së tepërmi janë ato që lidhen me sëmundjet e qarkullimit të gjakut, sëmundjet kardiake dhe tumoret.
Gjithashtu, është rritur dukshëm përdorimi i antibiotikëve. Kryesisht pacientët të cilët vuajnë nga hipertensioni janë ata të një moshe pak më të thyer, po themi ata të moshës së tretë dhe preferojnë më tepër ilaçet e vendit sepse nuk i kushtojnë për xhepin e tyre, ndërkohë që këto që vijnë nga jashtë, sidomos këto të prodhimit gjerman apo këto europiane janë pak më të kushtueshme dhe prandaj nuk është se frekuentohen shumë nga kjo lloj moshe. Direkt për telesemikët, 10 u hoq medikamenti i origjinës prodhim zviceran, edhe dhan një medikament të lindjes që s'ka zot ta verifikoj ç'a ndikimi ka për përmirësimin. Në vitin 2014, qeveria shqiptare përjashtoi ilaçet nga TVSH-ja për të ulur çmimin e tyre për qytetarët. Ulja e çmimit të barnave detyroi kompanitë patent që të mos e shohin si atraktiv tregun shqiptar. Referuar vitit 2012-2013, gamës së barnave patent të njëjtës patent, me sot ky numër ka ardhur duke rënë, ka ardhur në rënje. Pra, nëse kjo na nxjerr në përgjigjen e pyetjes, nëse vazhdon të jetë njësoj atraktiv, them se nuk shihet siç është parë më parë. Sipas të dhënave krahasuese nga Observatori Global i Shëndetit, Shqipëria rimburson rreth 25% të shitjeve të ilaçeve nga farmacitë. Ky nivel është shumë i lartë në vende të tjera europiane me të njëjtat kushte zhvillimi. Ekspertët e sektorit e lidhin nivelin e ulët të rimbursimit të ilaçeve në Shqipëri me financimet e pakta që buxheti i shtetit i jep për sektorin e shëndetësisë. Për shkak të kësaj situate, shqiptarët paguajnë kostot më të larta për shëndetësinë në krahasim me vende të tjera në Europë. Edhe disa janë të mira, disa janë probleme, nuk i bëjnë kajher fajde. Pacientët kanë vështirësi që të përfitojnë medikamente të shtrenjta nga lista e rimbursueshme, për shkak të kritereve shtrënguese që janë vendosur. Xarelto është medikamenti që shumë pacientë e përdorin për ollimin e gjakut. Ata e kanë të vështirë që ta përfitojnë me rimbursim, pasi ju kërkohet që të kenë më shumë se 3 diagnoza. Një kuti Xarelto me 28 tableta 20 mg kushton 8.674 lek në vendin tonë, ndërkohë që po të njëjtin medikament në Turqi mund ta gjesh me një çmim prej $56 ose rreth 6.100 lek. Institucioni që merret me listën e rimbursimit të barnave, hartimin e saj, si dhe financimin, duket se është kthyer në tunduesin më të madh për të gjitha ajdutët e shëndetësisë. Bëhet fjalë për Fondin e Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor. Në vitin 2015 u bë publik skandali më i madh i dëgjuar ndonjëherë me barnat. Rreth 1.5 miliard lek ishte vlera financiare që përfituan 7 farmaci nëpërmjet falsifikimit të recetave dhe vulave të mjekve. Në vitin 2017 nisi një val protestash dhe pakënaqësish që i drejtoheshin fondit, pasi ky institucion kishte futur listën e re të barnave pa njoftuar paraprakisht farmacitë. Kjo shkaktonte një dëm me miliona lek për çdo farmaci që kishte kontratë me fondin. Por skandalet nuk kanë të sosur. Rreth 400 receta për pacient të vdekur janë rimbursuar nga Fondi Kujdesit Shëndetësor. Gjithashtu, të dhënat zyrtare tregojnë se në 4 muajt e parë të 2018-s, në Tiranë u rimbursua në total $10 milion për barnat. Por, 17% e kësaj sume u përfitua nga vetëm 6 farmaci. Në Shqipëri, çudia më e madhe zgjat 3 ditë. Dhe kështu duket se ka ndodhur edhe me kompaninë Omega Pharma, e cila në vitin 2015, nëpërmjet recetave të falsifikuara për rimbursimet, ka përfituar në kurriz të taksapaguesve shqiptar 2.2 milion euro. Në vitin 2016, Gjykata e Tiranës dënoi administratorin e Omega Pharma dhe i hoqi të drejtën e tregtisë së barnave të rimbursueshme për 3 vjet.
pas një procesi gjyqësor të gjatë dhe të dyshimt, Omega Pharma ndron emrin në CFO Pharma dhe rifutet sërish në tregtinë e rimbursimit të barnave nga fondi. Për ironi, kompania CFO Pharma, dikur Omega Pharma, 2 vite pas akuzave për mashtrim, vlerësohet nga Bashkia e Tiranës dhe Dhoma e Tregtisë si biznesi më i mirë. Sot e kësaj dite, përveç disa proceseve gjyqësore, ajo që përbën skandal është se asnjë nga të akuzuarit për mashtrim nuk ka kthyer parat mbrapsht, por vijojnë të qetë biznesin. Përshkrimi i barnave me emrin tregtar është një tjetër problematik që ndeshim në vendin tonë. Në asnjë vend të botës nuk jepet emri tregtar i barit, por emri kimik i tij, pasi mjeku e orienton pacientin. Shpeshherë ka ankesa nga pacientët për skadencën e barit. Që të jeni të sigurt për medikamentin që do të përdorni, duhet të dini se në blister është gjithmonë i shtypur numri i serisë dhe data e skadencës së medikamentit. Numri dhe data duhet të jenë edhe në kuti, edhe në pullën e sigurisë. Kjo bën që ilaçi që ju përdorni të jetë i sigurt. Por, le të rikthehemi edhe një herë te hilet që bëhen me listën e barnave të rimbursuar. Po ndalemi në grupin e antikoagulantëve, barna që përdoren për mpiksjen e gjakut. Nëse në listën e rimbursimit janë 2 medikamente, me kushtëzimet që bën fondi, favorizon njërin prej tyre. Me barin A, në listën e rimbursimit për 2018-ën, pacienti duhet të merrte 2 kokra në ditë, ndërsa me barin B, duhet të merrte 1 kokër. Bari B është më i shtrenjtë, por me kushtëzimin për rimbursim, jo më shumë se 30 kokra në muaj për këtë diagnozë, e detyron pacientin që të marrë medikamentin më të shtrenjtë. Nëse nuk do të përdorej kufizimi që favorizon shitjen e barit më të shtrenjtë, fondi do të kishte kursyer rreth 4 milion lek në 4 muajt e parë të 2018-s, sipas statistikave që ka bërë vetë publike ky institucion. Dhe me që jemi te transparenca, vlen të përmendim faktin se ky institucion ka hequr dorë prej saj që në prill të 2018-s. Sipas ligjit, fondi duhet të bëjë publike sasinë e barnave të rimbursuara çdo muaj, si dhe vlerën financiare që kanë përfituar farmacitë. Ndërkohë, që asnjëherë nuk është bërë transparencë sa i përket çmimit CIF për medikamentet. Çmimi CIF përfshin kostot e prodhimit të barit dhe të transportit deri në momentin që hyn në dogan. Më pas, duke i bashkëngjitur normën e fitimit të grosistit dhe të shitësit me pakicë, vendoset çmimi përfundimtar i tij. Vendet referencë për vendosjen e çmimit të barnave janë Maqedonia, Kroacia, Italia, Serbia dhe Greqia. Mënyra e vendosjes së çmimit të barnave nuk është korrekt. Mund të duam çmime sa më të lira për barnat, por nuk mund të kesh cilësi nëse nuk ke një kosto të caktuar. Top Story po ju sjell një tjetër rast mashtrimi që është bërë me barnat e rimbursuar. Mashtrim të cilin mund ta kishin konstatuar edhe personat përgjegjës pranë fondit të sigurimit shëndetësor. Për të qenë të sigurt, në konkluzionin ton, janë marrë në shqyrtim sasitë e importuara dhe të rimbursuara për 3 vite me radhë të një medikamenti nga e njëjta kompani. Medikamenti që përdoret për astmën, me të 3 forme dozat e tij dhe që është në listën e rimbursimit, figuron të jetë rimbursuar në sasi më të mëdha se sasia e importuar. Për medikamentin A, me 2 principe aktive prej 50 dhe 100 mg, me një çmim CIF prej 13 euro në 3 vite, 2016, 2017 dhe 2018, janë importuar 1406 kuti. Ndërkohë që vlera rimbursuar për këtë medikament në 3 vite është 2275 kuti, me një diferencë prej 869 kuti, më shumë të rimbursuara se sa të importuara. Dëmi financiar i shkaktuar ndaj fondit është në vlerën e 11.000 euro, por kompania farmaceutike duket se ka përfituar në mënyrë abuzive rimbursim edhe për 2 formë dozat e tjera.
Për preparatin e dytë, kompania ka importuar në 3 vite 23.617 kuti, ndërkohë që është rimbursuar nga fondi për 39.645 kuti. Sipas analizës, kompania është rimbursuar për 16.028 kuti më shumë se sa ka importuar, duke i shkaktuar një dëm financiar fondit prej 208.000 euro. Ndërsa për formëdozën e tretë, po për astmën, kjo kompani në 3 vite ka importuar 19.772 kuti dhe është rimbursuar për 31.657. Pra, për 11.885 kuti më shumë se sasia importuar. Dëmi financiar i shkaktuar është mbi 207.000 euro. Në total, kompania që importon pompat për astmatikët në 3 vitet e fundit, sipas të dhënave të importit dhe statistikave të rimbursimit të bëra publike nga vetë fondi, i ka shkaktuar këtij të fundit një dëm mbi 427.000 euro. Dhe i gjithë ky abuzim përfshin vetëm një ilaç mes qindra të tjerëve të listës së rimbursueshme. Në Shqipëri është i dukshëm edhe përdorimi i barnave pa recetë, sidomos antibiotikëve. Instituti i Shëndetit Publik ka gjetur nëpërmjet një anketimi se antibiotikët merren në 24% të rasteve pa recetë mjekësore. Marrja në këtë mënyrë antibiotikëve ka bërë që shumë pacient të jenë rezistent ndaj tyre. Në vendin ton, është rritur rezistenca ndaj të paktën 4 antibiotikëve sa i takon patogeneve ushqimore si salmonella. Kostoja vjetore e shpenzimeve të shkaktuara nga rezistenca ndaj antibiotikëve në BE shkon deri në 1.5 miliard euro. Në çdo 10 minuta në botë përdoren 2 ton antibiotik, që në rreth 50% të rasteve janë të panevojshëm, sipas raporteve të OBSH-s. Në këtë dokumentar, Top Story denoncoi vetëm një pjesë të shkeljeve flagrante në tregun farmaceutik. Abuzimet janë të ndryshme dhe njerëzit janë të ndjeshëm përballë këtij fenomeni që cënon jetën e tyre. Për këtë qëllim, Top Story do të vijojë në një episod të dytë, investigimin me grosistët e ilaçeve dhe spitaleve, të cilët prej disa kohësh kanë krijuar monopol në sektorin shëndetësor.